Hysen. Hysen, o, cili Hysen, pip, s'guxojna me thonë. Të male Serbia. O, të të male Serbia, po më thot, ti bel pe marrë shka po më thot, po me rasi ti shka po më thot. Si, si ka pas dy kuq, kanë dy dy kuqka, valla, i qysh dy kuqka, jo, me dy go, dy gogluqa. Dy kuq, dy kuq. Pyetja jonë sot është kjo, çka ka dallim Gjakovari pi Tetovarit? E kish një dallim të vogël? Unë mendoj se pak ka dallim. O, vallahi kish dallim të madh. Kish dallim veç për një sen. Te gjuha pak. Jo, te gjuha, te gjuha po se po, po çka kanë dallim. Hajt. Unë mendoj që te to feja pak është ma Jo, edhe feja, po edhe te gjë dhe Gjako feja mirë. Po po shka. Gjako, në Gjako ka, ka fe, edhe, domethënë feja muslimane, por edhe katolike, është me atë edhe në edhe në Tetovë po, kish edhe musliman edhe katolik. A mund Tetovali që edhe një shembull shkurt për te. Pasuli Tetovës o më më i suksesshëm se. Ai është i vadës. A thom diçka çka kanë dallim. Çka kanë dallim? Se në Gjakovari pimat i kish pas mat voet me kile e Tetovari me gram. Bile kur i kish pas qëllu një voe miradijës tepër në e pula greshme që e kish pas bo me dy gogluqa. S'dike sa mja majt, tha, e shtike klloç, tha dalshin, tha zojt, qysh dalshin, bineq. Bineq dalshin, ha? Ha, pas një gërsh, në ka pas dy kuq, kanë ja, dy zojt. Dy kuqka, valla, i qysh dy kuqka, jo, me dy go, dy gogluqa. Ja, dy kuq, dy kuq. E, ta zemrën, je shumë i mirë, t'rujt zoti, rre, mos del me syza, po si e ke syzat më re pak. Si e ke se kam pak, më në lashtiarit. Oh, më në lashti t'ajrit. O, ta hoksa zemrën. Për atë arsye, se jo, për tjetër gja, jo. Allahi të rujt, e inshallah bre, e që si babe ku të kish, që si bab gjyshi ku të kish kuler. Ah, kuler, 67 vjeta. Ti 67, ke dol penzia, po, unë e keshe 42. Edhe dy muj, 67 i bëj, me 26 Inshallah edhe 100 tjera i ban. Inshallah, inshallah. Amin o zot, e inshallah me një tortë të ditëlindjes që dojnë në shesh e ta knej kongën Happy birthday to you, happy birthday to you. I ka unë të mesat vogla që ma knojnë. Anglisht a shqip? Edhe anglisht edhe gjuhë Jo, vëlla, unë ta knej shqip se gjatë me happy birthday të pe di shumë që po të emri. Hysen, Hysen. Hysen, oh, cili Hysen, pip, s'guxojna me thonë. Hysen Gashi nga Rahoveci. Rahovecit. Allah, hile, a unë pes gatë një rrushin, unë e kum kujtu që të Rahovec këtë janë të mëdhej. Ja, ka, zoti që ka fol, ka të vegjël, ka të mëdhej. Po kujtesha që janë rritë të hypë gajbe me zgatë ka lavesh të rrushit. A keni vresht ari? Kemi. Seriozisht? Seriozisht. Tash rrushi nuk ka lulu, a? Ja, ja, ja. A herët ha? Me lulu, lulon ka mesi majit. Në maj? Sa e tash, për tash... E do që pe shitni ju kanë qershori, ku pe merrni qatë rrush? A, pa ai, ai kalon me të shpejtën. Qysh me me të shpejtën? është faza e shkurtë e tina, ma shpejt do më thënë zhvillohet, ma shpejt qel, ma shpejt rrit. Ku e merrni qata? Ku e rritni qata? Me të shpejtën? Kur jo, njet jo, nuk e jo, pas na dit, ka lavesh rrushit, ka dalë shumë ka lavesh rrushit shpejt. Ai rritet se është shorte e hershme, do më thënë e korrikut. Ki kardinalin, pas tina tani vjen kralica, mas kralicës vjen Hafuzalia, vjen Këshyre, këshyre me Hafuzali. A na i hajna kalavesh zi, kalavesh t'rrush, të kuq, edhe kur të shkojna thojna ndesh, ka desh rrush të bardh, desh rrush zi, a na nuk i dina që janë me Hafuzalia. Aha, Hafuzalia ja ka prejardhjen nga Meka, nga Ku kur është haxhije la ilahe illallah kum dol. Burgundez nga Franca. Këshyre, këshyre frangjisht, po ti bendishme me hangën a frangjisht. Halo SSP, ne ne ne. Fazo SSP, ne ne ne. Ku dina me hangën frangjisht? A muskat vjen nga italishta, po prejardhjen e ka. Ko non carabidello ne velo. Tutta si parlato italiano, edhe italisht i bendishme me hangën. Tutto bene ne bene, të ke bene. Bene, Italia bene, Kosova bene. Kosova bene, o të rafte vira, ja rabbi me Kosova bene. Tutto male Serbia. O tutto male Serbia, po më thot ti bel pe marrë shka po më thot, po me rasi ti shka po më thot. Si, e di që të më thënë, e ki kuptu, me siguri. Jo ty be. Kosova e bukur. Italia bukur, Serbia keqe. Ah, Serbi qysh keqe, Serbia të të mele? Të male. Të të male, Serbia e keqe, po dhe kam i thonë. Me gjithë, me gjithë se veç 8 vjet shkollë i kam, po... Po pi dishe gjuhë të mirë. Di, di, se lexoj unë. Ti lexon, po normal që ai mos mi lexu ty bëni kishe dit, gjithë ata emna veç të rrushit, mi majt Jo, të rrushit di edhe një 50 tjera. Po, po hajt, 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 ku na vjen rrushi, hajt. Kabriolet. Ah, kabrioleti dhe du që sho kabriolet gjithë çfare, apo? Merlot. A, që sho që kabrioleti? Është gjithë kokre. Ja, plot, plot kokre. Ku, kush ka ta shku njëherë te Miradia në Lopshtepër, ku shkova te Miradia, mi qitë ke kokra të rrushit preme, dhe ke jam të qitë rrush kabriolet. Miradi të për ma? O, janë Miradi për Lopshtepër te Miradia. Ja, rrushi, rrushi mirë gjindet në komunën e Suharekës, në Kosovë, edhe në në komunën e Rahovecit. Po, po, në Rahovec kjo ka me speca, me sallata, me kastraveca, me tanat mira, po, po, veç, rrush kabriolet, nuk pas na hangër kurr, që sho qaj Jo, kabriolet? kabriolet. Po? Merlot. Merlet? Po. Çka ai me lot? Që ka ujta? Ujtë ka, se cile rrush ka ujtë. Po, ti po mi thu 20 feje të rrushit, unë ty bën po më mi të qëdhat janë ato. Burgundez, a keni dëgju? A, kur s'pas në një Burgundez! Burgundez quhet një krahinë e madhe gjerë, e cila është në Francë, edhe është, domethënë, një territor shumë i madh, e cila është e kultivune me rrushin e hardhisë, domethënë, e Burgundez... Qyre, qyre, është hardhisë, kokona. Ai vend është super vend, është me klimë bukur, me gjitha sendet që ka. Qysh ja kanë shti rrushit klimën për fundi. Vena ma e bukur që del del nga Burgundezi dhe nga Merloti, edhe Merloti. Edhe jo, na ve s'guxojna me pi vera se unë jam musliman, ty ben pifsha srek fallan Ramazan, po më shti më ma prish Ramazanin me verë të më përmen. Tut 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 tut, mos më raft vera, as për rrethi mos më raft. Se besoj që Ku e pi verën unë, unë jam musliman? Unë s'besoj që është ky që e agjëron. Unë jam agjërushëm. Inshallah. Edhe kamermani jam agjërushëm. E të gjuman po shkojna në xhami, e po të folmi, e po të krospi për bajram kina me dal me hangër rrush. Inshallah. Ku, ku me gjetë me blen trez? Jo, po që ato në trez pe blena, po që si kabrioleti pas na mi kallë që taj ku qkej me ble rrush. A e ki franqoz ju, a e ki thot kopi dika kë? Të gjitha rrushet, edhe jo veç mu kur më pytish, por Çdo bujk që e pyet në komunë të Rahovecit, të jep komente ai. Për rrush edhe për bostan, edhe Ha, ha, për bostan. Edhe për spec, edhe për Shere trangu, po, për për gjitha. speca drejt E bostani ku po bëhet? Në Rahovec, a? Në Rahovec. O, zot, a i fshani qysh do të mim shumë e këshir bostanin, a i mirë, a i keq. Ku më nështë me ditë këto? Ja, ne, ne ndryshe e, Ha, e dim kur qysh? pjeket. Haj. Kur fillon e, Loza nuk më tha. Pamja jashtme, kur fillon një tros, mu, mu, fillu mu zbardhu. Po. Se është e gjelbërt. Unë që atë si ha, bash atë si bardh, si të bardh nuk i ha, tham, këto janë pa Edhe pjek. kur i thot, i na e qujmë aty te gërdhoja, Ha? Bostanit, kur i thot, është një farë si pjesë, si Po, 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 si, si vesh është. Po, po, po. Na i thojmë, e Si qujmë. kojnë, na i thojnë, na, na i Ja, thojnë, si me na, si kojnë, vesh, shkon. i thojmë, Po. e qujmë ashtu, edhe kur t'i thot që ajo merre 100% prerë se del e pjekë. Oh, që ta i gosh ka pjo tham jo markete, runo pi me se postan so keni më manë shumë kor jetë mo, kam ja këshira e ka atë farë, qysh ke pipilot, qa? Ai i farë për mas, qysh i tham në mërë? Atë farë bostani që e ka atë farë... Vesh. Veshin, këna me këshir veshin e bostanit, o i thoma i but. Te gërdhoja. Te gërdhoja, vallahi, unë unë i mshesha qëto tek tek, nëse më bëjke tek tek, o i mirë, nëse më bëjke rek tek, o pa pjek. Rakatak tik tak. He, faleminderit që ishe pjesë e jona, t'rujt zoti e ishalla more zot rrushi yt bëhet që as nuk mund me më dhon hall njerëzve me lyp. Bo. Qaq bereqet Kur që bëhet. punohet, bëhet, kur punohet. Me thonë të tërë të rrushi, s'po tham se tani e shet edhe rrushtert. Ma shtrajt shkon ai. Ai ma shtrajt shkon, ma Po shtrajt. për që ata e kam se saj ku ha baklava. Rri mos del se flokët e lagta e shihemi me të mira inshallah. Se lëm këtë rrushit e hardhisave ketve. E ju të dashur miq, mos e ndroni kanalin asesi me gjana të mira, me gjana interesante vina përmes ekranit shpijtë juaja dhe bëhemi miq. Deri në personin tjetër, mirë beqi!